Na si shoqni dijem që jem pak xheloza, se nuk jem hala qaq open minded, edhe sa çifte i prish rrjetet sociale. Një like ajo absolut, ja ke bo follow, ja ke follow, ja ke bo like, po është edhe kjo tjetra, mi vonove fjallët, s'mi ktheve fjallët. Ma le seen, thirra s'ma qele. Menoj që ajo lidhet edhe me pjekurin, edhe me moshën, kalimin e. Po veç do s'po pjekën kurr. Po qëre, kur janë një lidhje. Kur është vetë besimi i ulët, është ndodhin këto. Po, absolut. Sa kontribuojnë rrjetet sociale të njerëz të pasigurt. Tash, nuk mujna na si shoqni non stop me prodhu azgona, veden. Nuk po. mujna ketë mu konë shumë. Ama e keni pa në Instagram para disa vite u konë edhe e pjesa kur të kanë njoftu ty, kur kush e ka like dikujna foton. Ah, po. Të ka tregu për atë pjesë, tash ka shkaktu, besoj që ajo ka shkaktu ma shumë telashe. Se sa sot nuk mujna me pa bash çka bën like e... Larg syve, larg zemrës. Po, nuk të vin notification ty të në kohën. Ajo ka kontribu mirë që dikush dikush mos me u tradhtu. Po ka kontribu keq se janë ndo. Jo pe se su me tradhtia me një like aty. Unë e isha rrjetet Me like, me followa, me komente. Ndimis, na për me ecë për para, sepse ku po qëndron problemi që na pikënjejna gjeneratat e reja.